d'écriture. Que tu t'aides pas fonctionner un pack mon mieux sort. Mais j'ai d'attendre prap them nous me afton. Et que aujourd'hui ngar sup se ne gim marni vendim shumë transition për ta kthyer të gjithë piramidën e Tiranës në qendrën më të madhe të IT-s në rajon. Që ta meritoj tamam duart rokitjen, po ju them dhe disa detaje për të provuar që është pak më e thellë se sa thjesht një slogan që meriton duart rokitje. Ne jemi duke punuar me një organizat që do doja të kaloni të pak kohë të bëni pak Google, që quhet Tumo. Tumo është një organizat me origjinë nga Amerika. Një grup amerikano-armen e filloi për herë të parë në Erevan. Aty ishte momenti kur ne e pam. Është si them pallati i pionerëve për digital literacy. Pra për të gjithë fëmijët të rinj, fillojnë nga mosha 4 deri në moshën 24 vjeç. Praktikisht një shkollë inovatore për kulturën digjitale. Edhe varion nga kodimi dhe software design deri në kinema dhe film. Edhe fotografi, edhe montazh, edhe shumë prej proceseve tjera. Çdo ditë në Yerevan hyn dhe dalin nga kjo qendër 4000 të rinj. Aq i suksesshëm është projekti, saqë për punë ditësh hapet në qendër të Parisit dhe në qendër të Londrës. Ne do të jemi qyteti i katërt që do të aplikoj konceptin Tumo, edhe unë këtu jam shumë mirënjohës edhe kryeministit të qeverisë shqiptare sepse na ka dhënë pronën më të lakmuar në qytet, piramidën e Tiranës.